Pas 10 orëve të kaluar në komisariat, 23 vjeçaria Mirela Ruko u kthye në Folen ku qëndron grupi të rinjve që identifikohen si radikal të majt dhe që vendosin për aksionet e tyre politike. Ambientet e logut, kështu quhet kjo banesë private, e marrë me qëra nga lëvizja për universitetin që shërben si qëndër sociale. Gjithçka ka qenë mirë menduar. Video e xhiruar me gjas prej shokëve të saj teksa hedh salc mbi ministrin Arsimit Nikolla u bë virale, ndërsa komentet kanë qenë mbështetëse, por edhe kundër veprimit të dhunshëm. Mirela studion sociologji dhe thotë se punon disa orë, por e ka të pamundur të paguajë studimet e saj. Duhet për mbijetesën time të punoja, për shkak se kam dy prindër të papunë. Puna është një punë e prafërt me atë çfarë un po studioj, por që një punë që të siguron të ardhurat minimale. Rrëfen e qetë ngjarjen e bujshme dhe në mënyrë indirekte dëshmon se sa e lehtë është të kapërcesh gardin e sigurisë së gardës për të mbërritur tek autoritetet zyrtare. Pohon se ka qenë vetëdijshme për veprimin e saj gjatë aktivitetit të kryeministrit Rama me të rinj, edhe pse nuk ka qenë sigurt se ministra Nikolla do të ishte e pranishme. Ndoshta shumë nuk do e besojmë, por ne nuk e dinim që ministri Arsimin do të ishte në atë takim. Ka qenë rastësi që ajo ishte aty, por që ne kemi dashur me bë këtë akt, si thuash, akt proteste ndaj ministres, ka qenë e menduar kjo gjë. Në këtë moment ajo thotë se ka artikuluar fjalët i jep dorëheqen. Mirela tregon se zemrata buron nga reforma e arsimit të lartë, që siç thotë ajo ndërprej ëndrat e mira të rinjve dhe maturantëve. Jo, nuk kam frikë, sepse pak të duke ndjekur nga afër gjithë procedurën që kanë ndodhur me maturantët, edhe gjithë pikëllimin e tyre, vetëm më vini imazhet e tyre në mendje dhe kaq. Jesh këtyr liris, por mban bikuris para gjykimit për një sillje të pahishme nga një pjesë e opinionit publik dhe dy akuza, goditje për shkak të detyrës dhe prishje të qetësisë publike. Ndaj meje qëndrojnë dy akuza, goditje për shkak detyrës dhe prishje rendit publik, që për cilat do procedohen më vonë. Ministri i Arsimit Lenita Nikolla ka shmangur daljet apo reagimin publik për këtë ngjarje, ndërsa Mirela dhe aktivistët e logut premtojnë se rezistenca do të vazhdojë. Do rezistojmë, do ketë akte rezistence nga ana jonë.